përshëndetje dhe të dashur. U takuam sërish me mua mësusin Gjilane Alio. Pra, do të mësojmë për lëndën gjua Shqipe në klasën e 4. Njësin mësimore të cilën do të zhvillojmë sot është Kozeta. Pra, në faqe 25 në libin gjua Shqipe. Pra, dhe të dashur. Ju kini mësuar pra për dialogun. Qka ishte dialogu? Pra, ta rikujtojmë. Qfar kuptojmë? Me fjallën dialog, kuptojmë bisedën që i zhvillojnë dy persona e më tepër. Pra, fëmi të dashur, mi që keni mësuar për dialogun, atëherë do të kërkojan nga ju të formoni një pesë vargësh për dialogun. Si është dialogu, sigurisht do të më jepni përgjigje të përgjigjet e juaja. Dialogu mund të jetë i gjatë, mund të jetë i shkurëtër, mirë po edhe përgjigjit të tjera do të merja sigurisht nga ju po të kisha prezent. Dialogu mund të jetë rheqës, i ëmbël, ekstum, i vrasht, e kështu me radhë. Cilat dhe prime kryen të dialogu? Pra, bashkë bisedan, pyesim, shkruajmë edhe një fjali për dialogun. Fëmjë dialogojnë për mbrojtjen e të drejtave. Sinonimi për fjallën dialogu mund ta shkruajmë se është bashkë bise Duke parë këtë figurë, paramendoni se për kë bëhet fjallë në këtë tekst. Pra, thëmi të dashur, për i shqip një një vajzë edhe një njeri duke bashkë biseduar. Dhe të cilat do t'i kryem në vazhdem do të jenë. Dalojmë personajet në tekst, ledzojmë në radha zi 4 pjesët e tekstit, pasë gjdo pjesët të ledzuar, plotësoj tabela e parashikimet, informacion për autorin, do të angjeri mesajin, dhe do të apërtaktojmë lojnë e tekstet. Pra, pjesa e parë. Në këtë tekst, pra, marim pjesë Kozeta dhe Zotriu i pa njohur. Ta lezojmë. Kozeta mbushi kovën me ujë dhe unës. Në një qast, ajo ndjehu befas që kova e saj nuk peshonte më farem. Një dorë e cila ju duke stërmave, kishte kapur veqen dhe po e qënë të peshë me fuqitë të madhe. A ju ngriti kokën. Ishte një burë që kishte ardhur pra pasaj dhe që ajo nuk e kishte ndjerë. Bia ime, kjo që pëmbani ju është shumë e rëndë, i foli a i me zëtë ullet. Po, zëtëri, Ma jep një mua, bashdoj i buri, do t'ju ambajon. Kozeta e lëshoj kovën, buri filloj të este pransaj. Bëglushe, sa vjeqje, janë tet vjeq, zotëri. Dhe po vjen nga larkë, kështu, po vjen nga burimi, që është në pëllë. Si t'a thonë emrin, pyeti pa njëri, kozit. Pra kjo ishte pjesa e pa që e ledzuam. Fjalet e pa një ora, befas, që do të thot pa pritmas, e madhe, shume madhe, vegja, vege, apo do rezë. A këtu e kemi tabelin e parashikimit, pra ku do të shkruan, qëfar mendoni se do të ndodhë, qëfar provash keni, qëfar ndodhi në të vërtet. Pra, pas kësaj që i ledzuam, fëmi të dashur, do të merja nga ju përgjigjet, qëfar mendoni se do të ndodhë. Ater, unë me përafërsysht, që do të mund të di, qëfar përgjigje do të jeprit, ater i kam shkruar. Këtë përgjigje, unë mendoj se kënjeri i pa njërë, Nga mëshira e ti do të ndimoj kuzetën më tej për qfar ka nevoj. Po qfar provash keni? Nga se zotëri uj pa njohur e ndimoj kuzetën duke i abartur kovën. Pjesa e dytë. Pas një hapi e pyeti. Kushtë të ka dërguar kështu në këto orë të marrësh ujë në pëllë? Zonja të nardhje, e qëfar bënë kjo zonja të nardhje? është zonja ime, tha fëmija, ka një hanë, pas kanë hanë, tha njeri o. Eh, pra, unë do të vetë të fleson të atje, shpjerë më, atje po shkojnë, tha fëmija, burri eshte më njafë shpejtë, kozeta i vinte pas, pa ndonjë në bështërsi. Tania ajo nuk e ndjenë më lodhjen, ko më konë ngrinë të sytë, drejt njeriu, me një parqetsie dhe letësimim. Fjallet e pa një uhra, han, hani, këtu, do të thot, hotel i vogël, shpje është të qoj, me, me dërgu dikon, me shpje dikon, pra, vjen sërish të plëcojmë tabelën e parashikimet, të shofim qëfar kanë dodhur në të vërtit. Kozeta dialogoj me të panjohurin. A i pyti, se kush e kishte dërguar në këtë kohë të mërë të ujë? A jo i përgjyqë, zonja të nardie dhe se kishte një hanë, atëherë vazhdoan rogën për në hanin e kësaj zonje. Kjo pas ka ndodhur. Por qëpar me ndoni se do të ndodhë? Pra përmi të dashur, do të jipni t'ju përgjigjen, sigurisht përapërsisht me përgjigjen që e kam dhënë Besoj që i pa njohuri, do të shkoj t'a njoh, edhe të bisedoj me zonjën të nardje, për të gjitur mënyrë, për të ndimuar vajzën e vogëlë. Qëfar provash keni që edhat këtë mendim se qëfar do të ndohë? Nga se zotëri i pa njohur, i kërkoj i kozetës që ta shpjera të khani i zonjës të nardhien. Vajdojmë me pjesën e tretë, kaluan kështu disa minuta, i pa njohur i filloj për sërië. Nuk ka ndonjë shërbëtore shërbetore të zonja të nardje? Jo, zotëri, po ti vetëm je. Po, zotëri, kozeta ngriti zërin. Desha të sem që ka dy vajzat të vogla, po ninën dhe zelman. Janë voglushet e zonjës të nardje, bëja të saj. Dhe që bëjnë ato? Oh, thafëm nja, ato kanë kukullat të bukura, gjërat të veshura me arë, plët gjëra të bukura, ato luajnë e kënachen. Po ti, unë, unë punaj, gjithë ditën. Thëmija ngriti griti sytë saj të më dhenjë dhe u përgjigjën nga dalë. Po, herë herë, -her, kur kam bëruar punën dhe kur më lejojnë, edhe unë argëtohem. Si argëtohesh? Ashtu si mundem, por unë nuk kam shumë lodra, por Nina dhe Zelma nuk duan që unë të luaj me kukullat e tyre. Kam vetëm një shpatë për i plumbi, jo më të gjatë se kaqë. Thëmija të regoj gishtin e saj të vogël. Fjale pa një argëtohem që do të thotë kënaqem vijojmë me plëcimin e tabelas, pra të shofim se qëfar pas kanë dodhur në të vërtet. Nga dialogu, zotri u kuptoj se zonjat të nardije, po e shfrydzon të kozitën si shërbëtore, ndërsa dy vajzat e saj, po i mbante me gjithë të mirat, me kukullat të veshura me arë, ndërsa kozita kryente të, të gjitha punët, dhe për lodër kishte një shpatë të voglë sa gishti i saj. Pra të shofim se qëfar mendoni se do të ndovë më pas. Sigurisht do të jipnit për atëpërsisht këtë përgjigje, Zotëriu i panjohur nga Zonja Tenardie do të kërkoj që të merte kozitën të shkollon të në qytetë, pra kjo është të mendimi im që do të ndovë. Nga qëfar provash janë bazuar? Nga se, zotërin i pa njohur u interesua atë shumë të dinte për jetën e kozetës. Të e shofim se qëfar ka ndodhur në të vërtet në pjesën e fundit, në pjesën e kartër të tekstit kozeta. Lëzojmë, arritën në fshat. Kozeta e u dheho që të huajin në Tek për Tek po arinin të hani, kozeta i preku krahun ashtu si me druajtje. Zotëri, erdhëm a për shtëpisë, e pastaj? taj. Tanë lutem, do të më lini mua ta marrë kovën, se po e pa zonja se ma kam bajtur dikush tjetër, do të më ra, buri i adorsoj i kovën. Pas një hapi, ata undodhën të porta e hanget. Pra të mi të dashur kyqe teksti të cilën e ledzuam dhe i da mendime tona se qëfar ka ndodhur, se qëfar do të ndodhë, qëfar provash kemi dhe qëfar ka ndodhur në të vërtet. Pra këtë tekst e ka shkruar Viktor Hugo. Të shrofim kjallet e pa njohra. U dhe heqë, drejtoj, me druajtje, me prik, me turp, por të dere madhe e hyrjes. Pra, thëmi të dashor, të shofim pjesën e fundit të aplëcojmë të tabelës se qëfar kanë dodhur në të vërtet. Pra, kur u afruan të këporta e hanit, kozeta ja kërkoj kovën zotëris, se po të ashtit e zonjat e që e kanë dimuar, dikush do të rahtem. Pra, fëmi të dashur, juve ju mbetet të shkruani cili që e pozitiv dhe cili që negativ. Pra, edhe do të përshkruani, pra, sjeljen e personajit pozitiv dhe negativ. Victor Hugo, i cili ka shkruar këtë tekst, mirë po është e njërë si shkrimtar, ka shkruar, edhe shumë veprat të ti të cilat janë shumë të njohura. Victor Hugo është të shkrimtar shumë i madh francez, ka shkryuar pra veprën e ti kryesore që njëhet të njerët. Nga këtë tekst të cilin e ledzuam, atëherë unë kam shkruar disa mesaje që mund t'i nëzjerim. Për shambull, të silemi mirë me të tjerët. Të ndimojmë tjetrin në cilën do sferë, kur jemi në gjendje të ndimojmë. Ndime kur na jemi ndokush, ta këthejme të mirë. Të mbajmë fjallin kur premtojmë. Mos të ashrudzojmë për intereset tona rasin e ndokujt, kur është mëj do përse nejë pa varsisht në cilin aspekt. Mos të lëndojmë shokun apo shoqen. Mos të keqëpërdoret mirësia e ndokojt. Pra në zënës të dashër, ky tekst ishte një tregem. Që është tregime? Tregime është të vepër e vogë letrare, në të cilën përshkruhet një qast ose një njarje me rëndësi njështë nga jeta e një heroi a një personajë, pa dhe në hosi se që ka ndodhur më përpara a më pas. Zakonisht, tregimi ka tri pjesë kryesore, hyrjen, zhvillimin e përmbajtjes dhe përmbylljen. Pra thëmi të dashur, do t'ju propozoja që të komentoni me shkrim të regimin Kozeta. Apo, kur të keni ko, lecojeni librin me të njëtin titull, librin Kozeta. Pra, fëmi të dashur, shpresoj që unë datë të kënaqur me mësimin e tekstit Kozeta, nga se mësuhat edhe qështë të tregime. Atëherë, miru pafshim në takimin e radhës. Falim derit.